Zgjidhet drejtuesi i ri Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit. Aulo Naçi është zgjedhur në krye të Teatrit Kombëtar të Operës, Baletit dhe Ansamblit Popullor. Zgjedhja u bë nga një juri përmes një procesi konkurrimi platformash të zyrtarizuar me miratim nga Këshilli i Ministrave, njoftoi Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit. Naçi ka një karrierë të pasur dhe të spikatur në fushën e muzikës dhe kompozicionit. Ai ka përfunduar studimet në Konservatorin i Tomadini në Udin e Itali, duke u diplomuar me maksimumin e notave dhe me titullin deri. Më pas ka vazhduar specializim në Belgjik si asistent lektor në Konservatorin Mbretëror të Brukselit për një vit. Veprat e tij janë interpretuar dhe pritur me entuziazëm në një gamë të gjerë vendesh, përfshirë Shqipërinë, Kosovën, Italinë, Austrinë, Greqinë, Kanadan, Hollandën, Belgjikën, Rumaninë, Sloveninë dhe shumë vende të tjera. Ai ka udhëhequr artistikisht aktivitete të shumta brenda dhe jashtë vendit, duke bashkëpunuar me emra të njohur të panoramës muzikore kombëtare dhe ndërkombëtare si asamble dhe solist. Disa nga bashkëpunimet më të njohura me Korin e Filharmonisë së Kosovës dhe solistët e orkestrës së teatrit, së Teatro alla Scala.